Ky është Dimitri Nikulin, pronari i velirës me flamur amerikan dhe udhëtar rus i sekuestruar për shkelje të ujërave detare. Agjencitë shqiptare kanë nisur verifikime për mjetin dhe personat që udhëtonin aty, ndërsa ai konsideron absurd ndalimin. Tregon se ishte moti i keq dhe mungesa e karburantit që e detyroi të ndalojë në ujërat territoriale shqiptare. Pretendon se vetëm mëngjesin e së nesërmes arriti të kontaktoj policinë për procedurën, ndërsa kishte njoftuar dhe dy ditë më herët se do të futej në ujërat shqiptare. In international law is Në ligjin ndërkombëtar, nëse të zëstuhia, mund të ndalosh në çdo shtet. Dimitri Nikulin thot se policia nuk gjeti asnjë të ndaluar në varg, ndërsa nuk është i njoftuar se autoritetet shqiptare kanë kërkuar informacion tek agjencitë homologe për varkën dhe bashkudhëtarët e tij. Policia më ka bllokuar pasaportën dhe ne po jetojmë në varg derisa situata të sqarohet. Rusi pretendon se ishte nisur nga Turqia drejt Malit të Zi, ndërsa po mësonte persona që e shoqërojnë si të drejtojnë velirën.